Jamal Velan Gavshati Bes Ikrajes, këto ditë ishte në vizit në vendlindje. Ekipi i televizionit Teuta e takoi atë së bashku me bashkëshorten dhe zhvilloi një bisedë të këndshme mbi jetën e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vështrimin mbi gjendjen në vendlindje. Jamal Vela emigroi në SBA para 29 vitesh, ku ka punuar 27 vite dhe aktualisht është në pension. Vendlindjen e kemi lëshu, ose unë jam jetu në Kranj, ka punu një besi, jam marrë pola prives me bujësi, me mdektari, kam vajtë në bakti, në ta kohëna, kohëna ma vonë, i kam lëshu ata, jam, kam him punë, në punë barë firmen, kam punu e dire në atë tretën, fëmija u rritën, ponë që nuk po kanë punë, si duhet, shkollë kanë kryë, ka pak, ku me shti shkollën së punë, nuk patën, jam vushën për Amerikë, dërsa unë kam pas vlonë në Amerikë, a i më pashtu e një pashti letër për me u selitë. Kam punua në Amerikë 27 vjetë, edhe jam pensionë. Pensionë atje, pensionë edhe këtu, sa do pak, sa me marë një parë të madhë. Zotri Vela duke kujtuar ditët dhe shkaqet e largimit nga vendlindja, ai po ashtu shprehu edhe brengosjen për situatën e papëlqyeshme të cilën e sheh në vendlindje. Kraja, si krejt fshatët që jetojnë male, thota, pa ujna, kanë bërë rruga, kanë bërë rrimë elektrika, shë tonda, kanë arë, bërë, popli e kanë shumë fare. Rilija as do me punu mos i kre punu në me. As do me ruajt. Por duhet të shka mo kalaj pa punu e nuk ka kur gjon. Që të kam punu për rritë, po ato nuk kam punu këtu. Po kam punu atje. Se kam ndru e punën, jo jam në Amerike, nuk po bëj këtë, po bëj. Që kam po që ruaj me punu, kam punu. Rilija si ashtë përpara, pa punu, pa kur gjon. Lërgë do ganjash. Po në pas do ganja përpara. Në përshatët tona, po kënë qysa zë druga, po të shko me tas njona vështë strosi, edhe të shko njona edhe e ka njit dugojnë harruose, rrasë e ko harruose vë blitë dësha këto, mi e marrë aty. Ka sa më po thamë, sa të një shumë me tonë, se të krejtë mirë, të ona mirë në regullë, nga shpijet i kena regulluaj, një bladha i kini kaluo, kini shku për ka viri pazari, për mi burit që pes, me tonë menë, ki përshatë pas ishtë plet me popu, po së bashkë bukën si ka dhe vetë, mrena. Godit shpijat të anë, por me Ameriki këta godit, jem me këtu. E jashtë, po shko kënë Gjermani, o Suadi, o këdo që kënë kënë Australi, o. Ata kënë punuo, por ata që kënë kënë dojnë këtu, me anë të ati hetë. Gjemali me bashkëshorten të reguan edhe një dukurit të radhë të traditës shqiptare, jetesën në bashkari. Ata në Amerikë jetojnë me dy djemë dhe familjet e tyre, ku së bashku numërojnë 10 antarë të familjes. Kam dy nipa e dy mesa, se kam dy djelë, martuam, e kam nuse për venit. Njën e kam për krajët për vërdiqët, njën e kam për fshatit tëmë, për katunit, për shi. Edhe, falem dhe ndrohem familjes, po mbote për aty e dy nuseve, për ujtë kanakun, se nda jemi 10 vetë shpi. Edhe një kjo plaka, ose nusja jemi së mëhon, kjo e për në darkën halo bashkë. Edhe shumë bica, thonë, si mu jemi e kjenë Gjambal dhe Velë, s'po jetojnë bashkë dhe vetë, nuk janë ngoshtë. Edhe va për zotit, na nuk janë ngoshtë, të na kena tri shpija kam në Amerikë. Por gjithë qile ka të bërësën e vetë, po me hame me pi bashkë, budget i thonë gjëzoni bashkë, tona. Për që kush në atë vetë. Kur gjotë dame nuk kemi. Shumë e bojnë, po si mu jemi e kjenë, nuk e mbonë djelë e mi, po e mbonë nuset e mi ja kanë akun bashkë. Po, besa, po, alhamdulillah për isa shumë. Nuset të mija, se nuset të amon, nuset të shkatrojnë. Shumë me bojnë habijat, punësirja, di? Si mujnë me jetu, por... A di si më thonë muë, si mush me jetu, me dy nuset, nas mujnë me njonën me jetu. Unë i kam thëmë si vajzat e mija, nuset. A i vajzat e tuja, nuk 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 Zotri Vela po ashtu tha se familja e tij e ka ruajtur gjuhën shqipe dhe e flasin të gjithë, duke përfshirë edhe nipat dhe mbesat, por ai megjithatë nuk jep shpresa që ata mund të kthehen ndonjëherë dhe të jetojnë në vendlindje.
Kur shkon në atë kone, parë, me nëha po të bëjt në shka, po këthej më rapa, por... A shka bukën të shanë rronës tjera e rovje tjene, rronjë të bëhoni, edhe... Shkullën ta, të këtë. Në vindë vija, në me jetu. A i vend lidhe i thunë, e kohëllën e në omëllë. Për ne, jo për një pa mesa, jo, po për ne. A që ta vete për gju, ata të mija mi më shme shku, ata shme më shku me në ambasat, kërë të atë mali zinë, nuk e dinë, bëda nashkën, po së njatë shkët mamë. Po me shku të Shqipëni, sot Kosovës, të ta flasin në Shqipë, si kur se unë të shku. Ate, se shkeq me thonë, djallë, vinë të shku, djako këthuje djallë i madhë me të shoqenë, më rapa. Një pa të mesat, ta janë të lima tje. Në fund të çifti Vela falenderoi ngrohtësisht televizionin Teuta për mundësinë që të shprehin mendimet dhe ndjenjat e tyre ndaj vendlindjes. Faleminderit se për ju shumë në respekt që më dhatë me fol, e ju në të dera, gjithë mbojnë me të pira kaloshi, e Teuta rënoth e shkodë më për para.